A ishte në proporcionalitet përgjigja e Izraelit ndaj sulmit të së shtunës? Jo, Izraeli mori shkas nga sulmi i Hamasit dhe ai nuk do ta ruaj proporcionalitetin përkundrazi. Do godas më fort. Nisur nga deklaratat e Netanyahut, ai dhat kuptoi që do bëj një luft shumë të ashpër, do të arrit, domethënë, ai e tha që do shikoni se çka për të ndodhur. Ne do të ndryshojmë gjendjen në lindjen e mesme. Pra nuk foli vetëm për të eliminuar Hamasin, po foli edhe për ndryshime shumë më të gjëra që nuk kuptojnë që do të ketë një politik shumë të ashpër, të cilën ne do të, me siguri do ta shohim gjatë ditëve në vijim. Një pyetje, do ta lejojë Shtetet Bashkuara të Amerikës? Shtetet Bashkuara të Amerikës. Izraelin, për Izraelin. Izraelin. Unë nuk e besoj, janë ditë të para, kur ende ne nuk i kemi informacionet e duhura për gjykuar se çfarë po ndodh, por në planin strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe jo vetëm atyre, por edhe Bashkimit Evropian, nuk i intereson thellimi i krizës në lindjen e mesme, sepse lindja e mesme për ta ka vlera të mëdha dhe të pazëvendësueshme, edhe strategjike, edhe ekonomike.